Një tjetër adresim i javës ishte adresimi që u bë nga Ministri i Financave. Dhe e sjell këtu sepse ka një subjekt me rëndësi, subjektin e informalitetit në ndërtim. Dhe faktikisht jemi në një proces ku shohim përmirësime të vazhdueshme fal qasjes aktive të Ministrisë Financave dhe të autoriteteve tatimore për të mos lejuar që informaliteti të godas në mënyrën më të padrejtë familjet e atyre që punojnë në sektorin e ndërtimit. Dhe kemi të reflektuar në fondin e pagave të kontributeve shoqërore dhe shëndetësore në sektorin e ndërtimit një rritje domethënëse. Një rritje domethënëse që do të thotë një deklarim shumë më real të pagave, pasi administrata tatimore dërgoi rreth 15.000 mesazhe të personalizuar, të cilat dhanë si efekt që për rreth 18.000 punësuar, fondi i pagave u rrit me 9%, ndërsa kontributet me 4%. Po ashtu, ulja e numrit të pagave në fashën 500 eurove është domethënëse ashtu siç është rritur ndjeshëm numri i pagave mbi 700 dhe mbi 1000 euro. Një rritje deri në 18%, si dhe paga mbi 1200 euro me një rritje mbi 10%. Këto janë tregues të qartë, jo vetëm të faktit që pagat janë rritur ndjeshëm, por mbi të gjitha të faktit se edhe ekonomia informale po ulet ndjeshëm.